numri I shërbimeve dhe cilësia e tyre në përqendrat shëndetësore të vendit është ulur, për shkak të abuzimeve që ndodhin në këtë sektor. Kështu është shprehur kryetari I Partisë Socialiste Edi Rama gjatë një vizite në qendrën shëndetësore të komunës Ndroq, në kuadër të prezantimit të programit elektoral për shëndetësinë. Rama u shpreh se kjo forcë politike, nëse qeveris mandatin e ardhshëm, do të ofrojë shërbim shëndetësor falas për qytetarët, pavarësisht nëse janë të siguruar apo jo. 60% e shpenzimeve për shëndetin në Shqipëri përballohen nga xhepi, nga borxhet, nga shitjet e pasurive, nga sakrificat e familjeve që nuk sigurohen dot se janë papun. Kjo duhet ndryshoj me herë. Ndërkaq, sipas mjekëve të qendrës shëndetësore të komunës Ndroq, rezulton se ajo ka humbur funksionet që nga viti 2006, pasi mungon autoambulanca dhe laboratori mjekësor. Ndonë se I shërbën një numër të lartë banorës të kësaj zone. Shërbimi shëndetësor parasor është nga shërbimet më model në qarkun e Tiranës, kështu u shpreh drejtori qendrës shëndetësore Ndroq për Parimi Ibrahimi, duke theksuar se aktualisht në këtë qendër ofrohen të gjitha shërbimet e nevojshme kundrejt pacientëve, dhe aty nuk mungojnë as aparaturat e nevojshme, medikamentet dhe stafi kualifikuar. Ky shërbim përdoret nga një numër I madh I popullatës, të cilët ndër vite janë shtuar. Pasi kanë gjetur shërbimin rigoros dhe pa mungesa në të gjitha drejtimet. Kreu të PS-s Edi Rama në lidhje me një nga qendrat shëndetësore atë të komunës Ndroq, po I themi që kjo qendër është nga më të investuarat. Kjo do të thotë që jo vetëm nuk ka degraduar, por në të marrin shërbime më mira banorë të zonës. Sipas Ibrahimit, mjekët I shërbejnë edhe banorit në fshatin më të largët të kësaj komune, dhe çdo banor është I pajisur me kartel personale. Reagimi I ASHR-s erdhi më njëherë pasi kryetari I Partisë Socialiste Edi Rama deklaroi nga Ndroqi se numri I shërbimeve dhe cilësia e tyre në qendrat shëndetësore të vendit është ulur për shkak të abuzimeve që ndodhin në këtë sektor.